Është mbajtur sot mbledhja e 5 e Komitetit për Politikë dhe Financa në komunën e Gjakovës, në të cilën është bërë shqyrtimi i draft rregullores për taksa, tarifa dhe ngarkesa nga shërbimet komunale. Kryesuesi Luan Gola ka paraprirë me disa vërejtje, plotësime dhe sugjerime, të cilat i kanë shprehur edhe disa nga anëtarët e Komitetit për Politikë dhe Financa. Para jush e keni një rregullore jashtëzakonisht mirë, të analizuar mirë, jo ndoshta perfekte, po megjithatë është një ndër rregullorat më të mirë që komuna ka përgatitur ndonjëherë. Fjala është pas luftës. Ne kemi edhe një dokument tjetër që pasqyrohen edhe ndryshimet ku janë bërë këto ndryshime, por kryesisht janë bërë aty që ndryshimet kanë ardhur si rezultat i ndryshimeve ligjeve në nivelin qendror. Teki Shala, drejtori i Drejtorisë për Buxhet dhe Financa, tha se draft rregulloria është një dokument i analizuar mirë. Luan Shlaku, asamblesti i Kuvendit Komunal dhe antari i Komitetit për Politikë dhe Financa në Gjakovë, shprehu pakënaqësitë e tij lidhur me këtë rregullore. Një ndër vërejtjet ishte edhe pikërisht tek pika 5.8 të streja për autobusat lokal paguhet 2 euro metri katror. Dhe unë këtu nuk u pajtova për shkak se faktikisht streja tek autobuset lokal është i shërben pasagerëve, qoftë për dielli, qoftë për shi, dhe është një shërbim të pasagerëve. Dhe kur dihet që stacioni i autobusave është ndërmarrje publike, komunale, domethënë ajo duhet të paguajë për strej. Kuptohet që pengon ndoshta pak trotuarin, por duhet të paguajë. Ndërsa për ormanet MDF, pikat shpërndarëse të internetit, është rregulloria është 0 për metër katror. Ato ndërmarrje janë profitabile, domethënë nuk kanë nevojë të paguajnë, i vendosin ormanet, ndërsa për strej që është një shërbim të qytetarëve, ata duhet të paguajnë 2 euro për metër katror. Antarët e Komitetit për Politikë dhe Financa kanë diskutuar edhe kërkesën e dërguar nga zyra e kryetarës së komunës, që ka të bëjë me shpalljen e interesit të përgjithshëm me shpronësimin e një rruge në lagjen Dardania, konkretisht në rrugën Xhafer Thaçi, në gjatësi rreth 200 metra, në mënyrë që më pas kjo rrugë të ndërtohet me asfalt. Për më tepër, të gjitha pikat janë miratuar dhe kanë kaluar për shqyrtim në mbledhjen e radhës së Kuvendit Komunal.